4 të vdekur dhe 2 të plagosur është bilanci tragjik i një konflikti me armë mes të rinjve. Gjëra ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në një lokal natë pranë fakultetit Gjuve të Huaja. Fillimisht përplasja ka nisur në lokal për të vjuar më pas jashtë, të identifikuar si viktima. Jan Edison Jao, 36 vjeç, lindur në Berat dhe banues në Tiranë. Enea Xhaj, 38 vjeç, lindur në Berat dhe banues në Tiranë. Arber Demiraj, 19 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë. Dhe Paolo Azzolo, 60 vjeç, me shtetësi dhe kombësi italiane. Nga veprimet të shpejta të policisë është bërë kapje në korale autorëve të dyshuar të kësaj ngjarje, të cilët janë shtetasit Kostandin Gjuvani, 25 vjeç, djali i deputetes Luiza Gjuvani, Ral Sida, 24 vjeç, si dhe Albano Balcaj, 19 vjeç, si dhe janë shoqëruar shtetas të tjerë të pranishëm në atë moment. Të plagosurit janë shoqëruar më njëherë në spitalin e traumës në kryeqytet. Nga kyçuria e vendit të ngjarjes, janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale dy armëzjarri të llojit pistolet, tre gëzhoja fishekësh, si dhe dy automjete tip Mercedes-Benz, njëra prej cilave me targ TR0250N. Nga burime jo zyrtare bëhet me dije se tre nga viktimat janë vrarë me plumb në kokë, ndërsa shtetas italian ka një plumb në zemër. Do të jetë edhe autopsia ajo që të jap më shumë detaje rreth mënyrës së vrasjes së të katër personave. Fillimisht nga policia u dyshua se ngjarja ka ndodhur për shkaqe banale, ndërkohë që një nga pistat e hetimit dhe më e mundshmja për momentin është ajo e prishja të një pazari droge. Familjarët kanë shkuar rreth mesditës për të tërhequr edhe trupat e katër viktimave.